Të nderuar miqë, u rikthyem me programin e mëngjesit për ditën mbarë këtu në Radio Televizionin 21 dhe është koha e bisedës në studio, ku sot do të flasim për një ditë të veçantë, e veçanti për dashamirët e librit. Sot shënohet dita ndërkombëtare e librit, e për këtë ditë edhe në Kosovë do të ketë aktivitete të shumta, për njërin prej të cilëve do të flasim sot në studio me të ftuarat tona. Kemi në studio zonjën Fatime Mehmetaj nga Biblioteka Hivzi Sulejmani dhe Veron Selmani nga organizata jo qeveritare e TEA. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Besoj që dita ndërkombëtare e librit është një nga ditët më të veçanta për bibliotekat. Patjetër, në fakt prilli është gjithë muaj i prill përkon me librin, domethënë para pak kohësh, dhe më thonë me 2 prill, kishim edhe dite ndërkombëtare librit për fëmi, dërsa sot me 23 prill është dita ndërkombëtare librit dhe e të drejtave të autorit. Kjo ditë shënohet në gjithë botën, ka filluar që nga vitin 1995 për ndet shkrimtarit Shakespeare dhe Cervantesit, dhe në kudo në botë zhvillohen aktivitetet të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me librin, me leximin, me nxitjen e dashurisë për librin. Ne, biblioteka jonë, dhe më thonë, Hizbi Sulejmani, gjdo vetë në këto festa, zhvillon aktivitetet të ndryshme. Këtë vetë në bashkëpunim me organizatën e TEA, dhe më thonë, edhe viteve të kalume kemi bashkëpunu, sepse organizata e TEA, aktivitetet e saja janë kryesisht për librin dhe leximin. Kështu që sot në bibliotekë do të kemi një aktivitet në orën 10, ku do të ketë disa diskutime për librin, pastaj do të ketë edhe aktivitete nga biblioteka. Sigurisht, për cila do të flasim vetëm pas pak, dhe janë një aktivitet po besoj shumë i veçantë që do të organizoni në bashkëpunim me TEA-n, por që është përgjegjësia juaja aktiviteti që do të flasim pas pak. Por do të ndalësha pak tek libri mes ofertës dhe kërkesës, aktivitet ky i organizuar për ditën ndërkombëtare të librit, një temë shumë interesante, po besoj që do të ketë një panel diskutimi po kështu interesant. Po, organizata e TEA, misioni së cilës është kultivimi i shprehisë të lexuarit tek të rinë sidomos, librin e kemi të shenjtë ashtu, edhe gjitha aktivitetet tona, çështë përmendet dhe zonja Fatime, fokus e kanë librin edhe të lexuarit. Andaj, kjo ditë për ne, për organizatën e TEA, është ditë feste dhe si e tillë ne kemi vendosur që me e shënu duke e realizuar një aktivitet, një panel diskutimi me temën libri mes ofertës dhe kërkesës. Të ftuar në këtë panel diskutimi i kemi figura të ndryshme të cilat janë të lidhura, do më thonë, puna atyre është të lidhur me librin. E kemi këshiltarin politik të Ministrit të Kulturës, zotrin Gjere Mondose, kemi shkrimtarin dhe botuesin Aga Apolloni, kemi drejtorin e bibliotekës të qytetit Hivzi Sulejmani, zotrin Munish Hiseni, dhe kemi po ashtu lezuesin e vitit për vitin 2018-2019, Tuana Qitaku dhe po ashtu krejtë kjo do të moderohet nga Agon Ahmeti. Në fund të këti diskutimi do të shpallin edhe lexuesit e vitit në bashkëpunim me bibliotekën Hivzi Sulejmani dhe po ashtu do të shpërndahet edhe raporti hulumtuese që ne kemi publikuar në gusht të vitit e kaluar, efekti i të lexuarit në mirëqenjen psikologjike dhe emocionale tek fëmijët. Si bëhet përzgjedhja e lexuesit të vitit? Sepse besoj që është mjaft sfiduese për juve të bibliotekës që të zgjidhni 2 apo 3 lexuesit më të mirë gjatë vitit, sepse duke marrë parasysh që keni shumë lexues të rregullt aty. Edhe unë besoj që është goxha sfidë përzgjedhja e 3 lexuesve më dalluar të vitit, mirë po punëtorët apo librarët që punojnë me lexues, ata i kanë në vëzhgim gjatë gjithë vitit lexuesit dhe në bazë të statistikave që ata i mbajnë, dhe më thonë sa herë i kanë marrë libra gjatë vitit lexuesit, edhe përpiqemi me qenë korrekt edhe me i përgjedhë ata që vërtet e meritojnë, ata që kanë lexuar shumë edhe ata që e dojnë librin. Besoj që kjo është një shtysë shumë e mirë për lexuesit e tjerë që të lexojnë sa më shumë, të marrin libra sa më shumë, por ata që i marrin sigurisht duhet të lexojnë apo jo. Kryesisht kjo është edhe qëllimi, domethënë që të stimulojnë lexuesit edhe të rinë që sa më shumë të jenë afër librit dhe bibliotekës.
Besoj që është ndjenjë shumë e mirë kur shihni gjeneratat e reja, teksa vinë, kërkojnë libra të ndryshëm, jo vetëm ata shkollor apo ata cilët kanë për të studiuar, por kur marrin edhe libra të tjerë, të natyrave të tjera. Besoj që juve punëtorëve të bibliotekës kjo ju gëzon shumë. Sigurisht që na gëzon kjo fakt, natyrisht kjo arrihet edhe me fondin, thjesht jemi shumë të pasur me titujtrit librave, duke falendëruar drejtorinë për kulturë, përveç literaturës obligative që kanë caktuar nga shkollat, fëmijët kanë mundësi të përgjedhin titujt ndryshëm edhe nga letërsia huaj, edhe nga letërsia shqipe, tituj që lexohen shumë edhe kërkohen shumë kohëve të fundit nga lexuesit. Po ashtu kemi një fenomen të ri që dritë po e njohin mirë gjuhën angleze dhe kërkojnë shumë edhe literaturë në gjuhën angleze që ne po përpiqemi ta pasurojmë bibliotekun edhe me këta tituj që të kemi në shërbim të lexuesve. Gjeneratat të ndryshme vinë në bibliotekën Hifzi Sulejmani, prej cilës moshë deri në cilën moshë mund të jenë lexuesit në bibliotekën tuaj? E di që deri tek madh vjetrit po. Por prej trive kur fillon? Sigurisht i kemi gjitha moshat në bibliotekë, që nga parashkollore deri tek pensionistët. Them që më shumë lexojnë ndoshta edhe nxënësit e shkollave fillore, edhe pse i kanë obligim disa libra që i caktohet në program, por edhe studentët nxënësit e shkollave të mesme. Prej si kemi dalë në objektin e ri, janë 4 vjet, është objekti me standarde moderne, ka hapësirë të mjaftueshme, ka hapësira të këndshme. Na kanë vërshu studentet, dhe me thonë studentet janë ata që mas shumë të frekuentojnë biblioteken, edhe për të përgaditur provimet aty në bibliotekë, mirë po edhe për të shfizua literaturën tonë që kemi mjaft pasur. Veron, dhe ndalësha pak të kë ju bëni në vazhdimësi, hulumtime, shqesni si është gjendja në teren, sa po ledzohet, sa kanë të rinë të kulturë të ledzimit? Po, e tja ndër vite ka realizuar hulumtime të ndryshme, ndër të tira për të matur dhe nivelin e lexueshmërisë tek të rinj, apo dhe tek fëmijët në përgjithësi. Faktikisht, për çdo raport që kemi bërë, rezultatet pothuajse kanë dalë të ngjashme që tregojnë domethënë një nivel të ulët të lexueshmërisë, qoftë tek të rinj, qoftë tek fëmijët. Raportin e fundit të cilën ne kemi publikuar, ai që përmenda edhe më herët, efekti i lexueshmërisë në mirëqenien psikologjike dhe emocionale, të gjeturat e këtij raporti tregojnë që lexohet realisht pak ndër të rinjt edhe ndër nxënësit e shkollave tona. Të gjeturat tregojnë që vetëm 40% e të anketuarve nga 900, afërsisht 1000 sa kanë qenë në total, kanë qenë në gjendje të listojnë 3 lektyra të cilat i kanë lexuar. Mirë po, 18% e tyre nuk kanë qenë në gjendje të kujtojnë asë një lektyrë që kanë lexuar gjatë këtyre viteve sa ata kanë qenë në shkollë. Po ashtu një numër për pash i madh nuk janë në gjendjet 40% me sa mbajman, nuk janë në gjendjet të kujtojnë asë një libër që e kanë lezuar. Mirë po, të gjeturat e tira të hulumtimi të regojnë që ata nëzënës të cilët lezojnë, gëzojnë një mirëqenje psikologjike dhe emocionale më të mirë se ata që nuk lezojnë fare. Po ashtu, ata të cilët janë të ekspozuar ndaj librit, ata të cilët e frekuentojnë biblioteken, e gëzojnë një mirëqenje emocionale dhe psikologjike më të lartë. Pra, kena të regojnë që libri edhe procesi të lezuarit ka një ndikim pozitiv qoftë në mirëqenjen psikologjike tonë, qoftë në mirëqenjen emocionale tonë, po ashtu dhe më thonë ndikon edhe në rezultate më të mira që në mësime. Dhe e teja në vazhdimësi është munduar që ta ndryshoj këtë kulturë të leximit të rinjt me aktivitetet të ndryshme. Në esin e tyre është edhe biblioteka qarkulluese, një aktivitet shumë i rëndësishëm, e i cili po konsideroj që sa do pak ka rezultuar i sukseshëm. Po, ne vetë se e kemi përfunduar fazën e partë të projekti biblioteka qarkulluese me strategji të lexim kuptimit, qëllimi të cilit është që ne t'i ofrojmë libra nxënësve të 20 shkollave në mbarë Kosovën, shkollat të cilat janë përfituese të projektit, e përmes ato librave ata t'i lexojnë dhe njëkohësisht t'i aplikojnë strategjitë e lexim kuptimit, të cilat janë disa strategji që janë hartuar në Suedi, të cilat janë sjellë domethënë këtu janë përshtatur edhe për nxënësit kosovar, dhe si të tilla domethënë nxënësit të arrijnë të kuptojnë ata që lexojnë
dhe rrjedhimisht të presim rezultate më të mira në testin PISA, pasi që këto strategji janë hartuar në Suedi pas rezultateve të dobta që Suedia ka shënuar në testin PISA. Dhe rrjedhimisht pas disa viteve të aplikimit të këtyre strategjive, Suedia tashmë radhitet në mesin e disa vendeve të cilat kanë rezultatet më të mira në testin PISA. Andaj ETA me projektet e saj mundohet që të kultivoj, mundohet që të ndikoj, domethënë në kultivimin e shprehisë leximit ndërzënës, duke ofruar domethënë edhe libra siç e kemi bërë me bibliotekën qarkulluese, mirë po duke ofruar edhe mini biblioteka të cilat kanë qenë domethënë si një projekt i ETA-s, e që rezultatit i të cilave mënyra që kanë përfunduar ato na tregojnë që megjithatë jo të rinjtë dhe qytetarët e vendit tonë jo nuk kanë ndonjë dëshirë që të lexojnë pasi që ato kanë përfunduar shumica prej tyre të vandalizuara. Kjo tregon se si ne e trajtojmë librin, përderisa në shumë vende evropiane ka një praktikë të tillë të bibliotekave, mini bibliotekave që gjenden në qytet dhe qytetarët e kanë këtë kulturë që shkojnë të marrin një libër, të dorëzojnë një libër në mënyrë që këtë libër që kanë lexuar ata t'ia ofrojnë edhe të tjerëve. Kjo duket që në Prishtinë kryesisht nuk ka funksionuar. Po, ne ideja për krijimin e mini bibliotekave, do më thane për lagjet e qytetit ka ardhë, si rezultati disa aktiviteteve që na kemi mbajt, si shka qenë si një liber, merë një liber, ato e kemi vrej që me gjitha të po ka një interesim të qytetarve dhe si rezultat në ka ardhë ideja që me kriju disa mini biblioteka bazuar, do më thane dhe në atës e qyshe përmendit edhe jo, që në përvendet e tjera evropiane egzistojnë mini biblioteka të tila. Mirë po, fatkitsisht, me kalimin e kohës, këto biblioteka vetë ka shkuar drejt vandalizimit, janë vjedhur, janë shkatruar plotësisht, janë vjedhur edhe librat, të cilën ka qenë aty pa marë parasysh që ne jemi munduar kohë pas kohë që ti rijetësojmë ato duke pikturuar, duke i reguluar ato edhe me murale, me emrat, me figurat e shkrimtarve më të njohur, qoftë vendit tonë, mirë po qoftë edhe të autorve ndërkombëtar, mirë po prapë se prapë rezultatet kanë qenë të njëjta, bibliotekat vetëm se mini bibliotekat vetëm se janë shkatruar edhe më shumë, janë vjedhur libra cilat ka qenë brana dhe me gjithatë nuk ka pasur dhe më thonë një rezultat të mirë ka këto mini bibliotekat. Të vjedhen librat, besoj që është një shenjë mirë, por të thyen mini bibliotekat, besoj që është e të mërshme. Po, faktikisht, mini bibliotekat kanë qenë punë vullnetare, me një mbështetje jo shumë të madhe financiare, puna kryesore u zhvillu dhe më thonë baza vullnetare nga disa partner, dhe kur janë shkatruar mini bibliotekat dhe kur janë vjedhur libra, dhe më thonë është shkatruar rrjedhimisht edhe vullneti jonë dhe puna jonë që i kemi ba për të mirën e qytetarve në përgjithësia, ndaj vjedhja librave dhe shkatrimi mini bibliotekave është një humbje për krejt qytetin, jo vetëm për partner që kanë punu në këto mini biblioteka. Keni arritur të kuptoni se kush mund të bëj këto veprime të cilat janë të turpshme para së gjithësh? Fatkeqësisht jo, edhe pse ne si ETA dhe partnerët e tjerë kemi qenë gjatë tërkohës në përcjellje se qysh po është gjendja e mini bibliotekave, me gjitha të ende nuk kemi arritur të dalojmë se kush po merët me shkatrimin e bibliotekave, por gjithë se ne tash së fund me kemi marrë dhe më thonë një vendim për t'i larguar të mini biblioteka tërsish nga qytetit dhe për t'i dërguar në ndërmarin e shërbimeve sociale këto në Prishtinë, dhe pasaj të mendohet një zgjidhje alternative për dhe më thonë për objektet e mini bibliotekave. Zënja Fatime, po këthejem prapë të ju duke shpresuar gjithmonë, po besoj që kësaj shprejë se i bashkan gjitën e dhe ju që të mos ndodhin më aktet të tila dhe qytetarët të kultivojnë këtë idejnë e trajtimit adekuat të librit. Por, dhe këthejë është atë pandemija, pa dushim që si gjdo sferë të jetës përveç shëndetit, ku pa dushim që ka ndikuar shumë, pandemija ka ndikuar edhe në bibliotekat, në numrin e lezuesve që keni në biblioteka. Si ka shkuar kjo periud në bibliotekën Hifzi Sulejmani? Në këtë botë plot angth për shkak të pandemisë, për shkak të izolimit, kur njerëzit nuk janë se kanë mundësinë që të udhtojnë, unë mendoj që libri është ai që në këtë periud ka qenë me i përshtatshme që të ulemi të lexojmë edhe spaku për mes imaginatës, të vizitojmë kulturat të ndryshme, thuhet që libri edhe që të sanë, se vazhdimisht këto ditë pëndëgjojmë të mlajme të trishtuara. Unë mendoj që gjatë kësaj periudhe të pandemisë,
Edhe biblioteka disa herë ka qenë e mbyllur, natyrisht që numri i lexuesve është më i ulët, frekuentimi është më i vogël, para arsyet edhe të frikës edhe hapësirës që është dashur me qenë më i kufizuar. Mirë po, s'kanë rreshtur se lexuari. Pa më ndaj ka pas lexues edhe të vegjël edhe të rritur, sidomos studentët kanë bërë dhe presion që më hapi biblioteka. Por ne dasht me i respektu masat cilat janë të përcaktuara edhe distancën e krejto, kështu që 50% hapsirave kemi pas në të lejume me i shfridzu. Besoj që ju kanë munguar lexuesit gjatë kësaj periudhe, sepse jeni mësuar që aty të jetë si një zgjua bletësh. Sigurisht që na kanë munguar lexuesit, por edhe lexuesve ju kanë munguar biblioteka dhe libri. Mirë po kanë pasë mundësi edhe tjera me marrë me huazu edhe në shtëpi, por edhe me porositë online, unë e kom parë në rrjetet sociale që shumë libri është kërkuar gjatë kësaj periudhe. Realisht që mënyra funksionimit online dhe bletjet e librave online kanë qenë mjaft të shprehura, sidomos gjatë pandemisë, të paktën kështu kanë deklaruar ata që shesin libra, librarit e ndryshme të krye qytetit. Keni bërë ndonjë hyrëptim ju e teja për pandeminë dhe leximin? Faktikisht ende jo, ende nuk kemi zhvilluar një hyrëptim zgjidhje. Sigurisht ju pyeta pasi që di që vazhdimisht bëni hulumtime, thash mos keni arritë edhe këtu, por ende jemi në pandemi, kështu që pritni edhe pak. Po shpresoj po. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit mëngjesit, nëse keni përmeshtu diçka në fund kësaj bisede, nëse kemi harru me përmend diçka. Ju kisha ftu gjithë qytetarët që e dojnë librin edhe dëshirojnë me ndjek një diskutim të mirë fillë për librin me arsët në bibliotekën Hifzi Sulejmani, në organizatë, në qendrën Libart, edhe me ndjek ka diskutim, me vnu maskat normalisht, edhe me u me marrë nga një raport hulumtues efektin e lexueshmërisë në mirëqenien psikologjike dhe emocionale sot prej orës 10. Zonja Fatime? Se di i presi me lezuësit në bibliotekë sot, ne do të japim edhe dhurat atyre tre lezuësve që janë të shpërblyer apo janë të zgjedhur lezuësit e vitit. Këshilla ime është, libri është ai që qetëson edhe të ndihmon për të kaluar këtë krizë, sidomos tash në kohën e pandemisë. Faleminderit shumë edhe një herë për kontributin tuaj dhe po shpresoj që të shihemi së shpejti e të flasim për raporte pozitive nga ATEA për lexueshmërinë dhe për numrin më të madh të lexuesve në bibliotekë. Patjetër. Faleminderit shumë.